Doj me hedhjen e shortit për përzgjedhjen e dy gjyqtarëve nga gjykata kushtetuese që do të përfaqësojnë këtë organ në Këshillin e Mbrojtjes së Drejtësisë. Në tabelën LED-wallin përpara u shfaqen kandidatët që marrin pjesë në short. Shorti do të zhvillohet në përputhje me rregulloren e miratuar nga Presidenti i Republikës. Përpara fillimit të organizimit të shortit, ftoi avokaten e popullit, e cila bëi në funksion të përmbushjes së detyrimeve së saj kushtetuese një këshillje të konglave, qoftë fizikisht, qoftë të procesit. Po, bën një këqyre tërësore të gjithë gonglave dhe pasaj të përgjedi 4 gongla që do të përqyre në shokë. Pasaj përket po. Temperaturës po. Janë të gjitha njësoj. Po, i hapim se cilin nga gongla dhe vendosën në enën të përgjedi 4 gongla që marrin pjesë në shortin për zgjedhjen e dy anëtarëve të gjitha të gjitha. Kanë të gjitha po? Asnjëra prej goglave nuk duket të ketë dukuri, të ketë shenja apo të ketë ngjyra për të identifikuar njëra nga tjetra. Emrat janë, do t'i tregoj sekretaria. Sekretaria nisë me këtë proces. Emrat janë të përcaktuara në shirit. Shiriti do t'i tregojt kamerës, pasaj do përfshihen në secilin prej gongleve nga antarja tjetër sekretarisë dhe do të bëjmë rrëtullimin dhe pasaj do të bëjmë përzgjedhjen në mënyrë rastësore. Kandidati i parë është zonja Elsa Toska. Kandidatja e dytë pjesëmarrëse në short është zonja Fiona Papajorgji. Përfshihet në gongën dhe hidhet në enën rrotullues. Kandidatja tjetër është zonja Marsida Xhaferllari. Dhe kandidatet fundit, zonja Vitore Tushi. Si pas procedurës, bëjmë rotullimin. Dhe tërheqen nga sekretaria teknike në mënyrë rastësore të gongrës së parë dhe tregimin e rezultatit për publikun prezent edhe për kamera. Në krau tjetë. Në të aftojnë në brapë. Në të dzohet emri, me zotë lartë. Zonja Marsida Xhaferllari. Atër zonja Marsida Xhaferllari zgjidhet antare e këshillit e mërimeve në drejtësi. Vjojmë me rotullimin sërish të gonglave. Dhe përzgjedhjen në fakt. Në qofë se dikush nga sala, dale, dhe sekretarian. Të të kërë dëshiron të tërheqë gonglat, është i mirë pritur. Zonja avokate Poplit. Hapet se nga sekretaria dhe lezohet në zëtë lartë. Zonja Elsa Toska. Zonja Elsa Toska zgjidhet antarja e dytë për fajsuse gjukatës kushtetuse në këshillin e mërimeve në drejtësi. Me të njëjtën procedurë, tashme do të zgjidhet antari zëvëndësus në këshillin e mërimeve në drejtësi që përfajson gjukatën kushtetuse. Për zgjidhet nga sekretaria. Qëtësisë.
Zonja Fiona Papajorgji. Zonja Fiona Papajorgji për zgjidhjet në mënyrë asesore antare zëvendësuese në Këshillin e Emërimeve në Drejtësi përfaqësuese e gjykatës kushtetuese. Rezultati i shortit hapet dhe ajo, i tregohet kamerave, për kandidati a ngelur. E pa për zgjedhur. Zonja Vitore Tusha. Dhe i dorëzohet sekretarisë për dokumentim.